Në draftin e konkluzioneve që pritet të miratohen nga vendet anëtare të BE-s në takimin e Këshillit të Çështjeve të Përgjithshme me 12 dhjetor, përsa I përket masave që BE-ja ka vendosur ndaj Kosovës, të cilat janë arsyetuar me mungesën e hapave, për të shtensionuar situatën e veri, shprehet gatishmëria që ato masa të hiqen në rast se do të ketë një progres në përmbushjen e kërkesave. Për analistët dhe njohësit e zhvillimeve politike thonë se Bashkimi Evropian po tregoti padrejtë ndaj Kosovës, përderisa në anën tjetër nuk po sanksionon Serbinë për veprimet e saj, sidomos pas sulmit terrorist në veritë e Kosovës. Doktori I marrëdhënieve ndërkombëtare Gura Kuçkuçi, tha se BE-ja po përdor gjuhë të butë ndaj Serbisë. Raporti I Këshillit të Evropës, edhe pse del nga një institucion kredibël, ata megjithatë përdorin diplomacinë dhe subjektin në shkallë të ndryshme në varësi të raportit specifik dhe kontekstit të rrethanave, ndërsa transparenca është një vlerë thelbësore BE-s dhe institucioneve të saj, ka raste kur diplomacia dhe disa nivele subjektiviteti konsiderohen të nevojshme për të arritur objektiva specifike. Kjo mund të përfshi përdorimin e gjuhës së zbutur nda një pale gjuhë të ashpër kundër një pale tjetër si imponim, shmangin e kritikave të drejtpërdrejta të vendeve ose individeve të caktuar, prioritizmin e angazhimit konstruktiv mbi konfirmimin publik e tjerë. Subjektiviteti mund të hyjë në raportet të këshillit ndërmjet përzgjedhjes së të dhënave, interpretimit të gjetjeve dhe kornizave së konkluzioneve, theksoi Kuçi, duke shtuar se përmes sanksioneve Bashkimi Evropian po tenton që ta shtyjë Kosovën që të zbatojë situacionin. Konkretisht, edhe në rastin e Kosovës, BE-ja është duke mbajtur palën e Kosovës në përgjithësinë e zbatimit të marrëveshjeve, pasi e ka zënë keq palën kosovare me sanksionet, të cilat janë vënë më herët. Në ndrysninë e sanksioneve BE-ja synon që ta shtyjë palën kosovare ta zbatoj marrëveshjen e Brukselit dhe ankesin e Ohrit, e sidomos sa I përket zbatimit të asociacionit, shpjegoi Kuçi. Mëteja I tha se raporti ka për synim të tregoj se Kosova dhe Serbia, duke qenë pjesë e interesit gjeopolitik perëndimor janë të obliguar ose të zbatojnë kërkesat e BE-s ose do të izolohen. Nga ana tjetër, analisti Faton Mehmeti ka thënë se Bashkimi Evropian po luan me dy standarde krahasi Kosovës dhe Serbisë. BE-ja po tregohet e padrejtë e Kosovës, po luan me dy standarde. Ndërsa për Serbinë nuk u vendosin sanksione për sulmin terrorist të 24 shtatorit. Kosova po vuan sanksione vetëm se zbatoi vendimin sovran për të treguar në vendet e tyre të punës kryetar të komunave në veri. Teksa për ironi, vetë BE-ja I ka mbështetë dhe përshëndet zgjedhjet në veri, deklaroi Mehmeti, duke shtuar se është hipokrite të mundohesh ta ndrydh Kosovën deri në fund kurse Serbia të ledhatosh atë, edhe pse ka ndërmarrë sulme terroriste.